Përshëndetje të nderuar teleshikues, ky është edicioni i lajmeve në televizionin 4+. Fal bashkëpunimit të qytetarëve me komisariatin e policisë është shmangur një vrasje në qytet dhe personi është arrestuar. Pas njoftimit nga qytetarët, policia ka kapur në flagrant qytetarin e maskuar EE, i cili ka tentuar të godiste shtetasin AB, por krimi fatmirësisht ka mbetur në tentativë. Një ngjarje kriminale është parandaluar fal bashkëpunimit të policisë me qytetarët. Shërbimet e komisariatit të policisë Lushnje pas njoftimit të marrë nga qytetarët se në një pallat në lagjen Çlirimi ndodhej një person i maskuar me kapuç, menjëherë shkuar në vendngjarje dhe përpara derës së shtetasës AB 50 vjeçe konstatuan shtetasin EE të maskuar me kapuç në kokë. Gjatë kontrollit personal këtij shtetasi ju jetëu sekuestruar në cilësinë e provës materiale një armë ftohtë thik dhe një palë dylbi. Në vijim të veprimeve specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Lushnje arrestuan në flagrant shtetësin e 63 vjeç, banues në Kruj, për veprën penale, sigurimi i kushteve dhe mjeteve materiale për të kryer vrasje, si dhe mbajtja pa leje a armëve të ftohta. Nga hetimet paraprake dyshohet se shtetasja AA i kishte marr hua një sasi para shtetasit EE. Materialet i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme procedurale. Policia vendore bën thirrje që çdo qytetar për probleme të tilla të kërkojë ndihmën e numrit 112. Është organizuar sot në kinoteatrin Vaçezela Panairi Puno dhe Studio, një mundësi informacioni për t'i orientuar të rinë në profesionin që dëshirojnë të ndjekin në të ardhme. Në takim morën pjesë mjaft maturant, mësues, nxënës të shkollave e përfaqësues nga universitetet e vendit. Sot në mjediset e qendrës kulturore Vaçezela të qytetit të Lushnjës u organizuar panairi i 14 Work and Study. Organizatori i panairit Puno dhe Studio ishte dhoma e tregtis dhe i industris. Dhoma e tregtis në mënyrë sistematike nxit veprimtarinë dhe bashkëpunimin tregtar dhe ekonomik me vendet e tjera. Ajo shkëmben vazhdimisht informacione me administratën shtetërore për nxitjen dhe zhvillimin e biznesit. Kishin ardhur për të promovuar hapësirat e tyre të punësimit dhe inteligjencës praktike mjaft përfaqësues nga universitetet e vendit. Ndodhi edhe kryetaria e bashkë Kisë Lushnje zonja Eriselda Sefa e cila edhe i përshëndeti pjesëmarrësit për këtë nisme. Në pak të më gjithë se dita anatat në nivel akademik, të vetë që janë shumë e lutur që shumë universitetet Shqipëris, të nardu të paracesin dhe këtë që ka të pajtë në universitetet e tyre, dhe të bëhen të tike të gjithë rinjëve të Lushnjes, që të fokusohen për vetë të pasionin e tyre për të zgjedhë profesionin, për të interesohen në mënyrë që pasi të bërë një profesion të kemë mundësi edhe të punësohen dhe të kemë mundësi dhe pse jo të kemë mundësi po të bëjë në tiri që të pasi të arsimon dhe këte e përsemi të gjuditin e ture të Lushnje, sepse vetëm ju dhe gjithë në bashkë të bëjmë Lushnje në tonë ashtu si që vërtet një ndërojnë që të bëjë. Kryesisht nga qyteti dhe fshatat kishin ardhur mjaft maturant të cilët janë të interesuar për të ardhmen e studimit të tyre, përfaqësues nga zyra e punës drejtorit e shkollave mësues nxënës e të tjerë. Mjediseve të panairit maturantët merrni informacione dhe pajiseshin me broshura për të orientuar dhe zgjedhur të ardhmen e profesionit të tyre. Sipas praktikës evropiane, organizatorët nxisnin dhe orientonin rinin për të fokusuar në ato degë studimi që janë më praktike dhe që sigurojnë një vend pune sa më shpejt. Përfaqësuesja një herë është edhe organizatorja e panairit. Në fjallën e saj u tha maturandëve se vi në këtë panair pas një turi takimesh në disa qytete të vendit. Jemi në edicionin e 14 të panairit Work and Study në qytetin e Lushnjës, paralelisht sot kemi hapur dhe fjerin. Vim pas një turi të gjatë që kishim në Kukës, në Dibër, në Shkodër, në Lezhë dhe do të vazhdojmë në Jug, në Gjirokastrën, Korçën, Kukradecën dhe qytete tjera. Qëllimi kryesor është orientimi dur i karrierës për të rinë shqiptar për maturandët dhe ofrimi pozicioneve të punës për ata që nuk kanë një pozicion pune në qytetet ku ne shkojmë. Work and Study është formula e dur e suksesit për të gjetur një punë të mirë dhe studim të merituar. Ka filluar ndërprerja e energjisë elektrike në disa segmente rrugore në qytetin e Fierit. Siç njoftojnë titullarët e Ministrisë së Energjetikës, këto masa do të shtrihen edhe në bashkitë e tjera të Republikës.
Kriza sa vjen e pothellohet nga mungesat evropiane të naftës dhe energjisë elektrike. Ministria e Energjetikës Belinda Balluku ka urdhëruar pak ditë më parë që të mos ndizen dritat në rrugët Tiranë-Durrës, bajpasi Fieri dhe Durrësit, qaf Kashar, Rinas, Linë, Pogradec, bajpasi Shkodër, Korçë, Ersek, qaf Gjashtë e tjerë. Balluku bëri me dije se edhe për dy javët e ardhshme nuk pritet në rreshje shiu, ndërsa shtoi se do t'ju kërkohet edhe bashkive që të ndërpresin ndriçimin e panevojshëm. Kaskada ndodhet në një moment të vështirë. Në kaskadën e Drinit punojnë dy agregat, duke pasur konsumin e lartë, prodhimi vendas është ulur ndjeshëm. Qeveria ka vendosur të marrë masa duke nisur nga vet institucionet publike. Pas kësaj deklarate të ministres Balluku, edhe në Fier ka nisur zbatimi i masave për kufizimin e energjisë. Në një vëzhgim të bërë në terren, vjet re që një pjesë e mirë e ndriçimit publik është fikur, dërsa përgjatë gjithë bajpasit, energjia është stakuar totalisht duke nisur që në hyrje të tij pranë vendit të njohur si rreth rrotullimi i Vivës për të përfunduar në pikën lidhse me autostradën e Vlorës në Levan. Ende nuk ka një afat kohor se sa do të zgjasin këto masa. Ministria e Ekonomisë në Kosovë bën me dije se marrveshja kompakt me kompaninë amerikane do të ndihmojë në pavarësinë e sistemit energjetik. Në mbledhjen e qeverisë, ministra Rizvanolli ka sqaruar se kjo marrveshje nuk ka të bëjë me gaz sjellës. Qeveria e Kosovës miratoi të mërkurën nismën për negocimin e marrëveshjes kompakt me korporatën amerikane Sfidat e Mijëvjeçarit në vlerën prej 234 milion dollar. Ministria e Ekonomisë së Kosovës Artan Rizvanolli tha gjatë mbledhjes së qeverisë se ky projekt do të ndihmojë në pavarësinë e sistemit energjetik të vendit. Në shtator të vitit të kaluar, qeveria e Kosovës u tërhoq nga projekti i propozuar nga kjo korporat, i cili parashikonte lidhjen e Kosovës me një gazsjellës ekzistues me Maqedoninë e Veriut. Qeveria ka thënë se tërhiqet nga projekti me arsyetimin se ka nevojë për më shumë informata për të qenë më e sigurt se ndërtimi i infrastrukturës së gazit është opsioni më i mirë për tranzicionin energjetik. Kjo ngjalli reagime të shumta në Kosovë përfshi edhe partitë opozitare të cilat akuzuan qeverinë për dëmtimin e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara. Në një njoftim të mëvonshëm për shtypin, ministria e Ekonomisë sqaroi se projekti për të cilin është diskutuar sot në mbledhjen e qeverisë nuk ka të bëjë me atë të gazsjellësit. Aktualisht Kosova është e varur nga termocentralet me qymyr të cilat prodhojnë rreth 95% të energjisë së përgjithshme të vendit, ndërsa llogariten si ndotës të mëdhenj të mjedisit në Kosovë. Sirianët heqin një paralele të përafërt të luftës së rusëve në Ukrainë me luftën në Siri. Qytetarët dyshojnë se Ukraina si do të paguajë një çmim të ngjashë shkatrimtar nga Rusia si vetë Siria 11 vite më parë. Në Idlib, një nga zonat e vetme ende në luftë pas 11 viteve të konfliktit sirian, familjet që po ndjekin sulmin e Rusisë në Ukrainë thonë se taktikat luftarake të Moskës ngjasojnë me ato të përdorura në Siri. Ata kanë frikë se ukrainasit do të paguajnë një çmim të ngjashëm shkatërrimtar. 11 vitet e luftës e kanë lënë Sirin të coptuar, të varfër dhe të paqëndrueshme. Qeveria e presidentit Bashar al-Assad kontrollon pjesën më të madhe të vendit, por jo të gjithë territorin e tij. Në Idlib, një provincë me 4 milion banor, gjysma e popullsisë është zhvendosur nga shtëpitë e tyre, një ëndër kjo që filloi gjatë pranverës arabe të vitit 2011. Të mbijetuarit thonë se ëndra u kthye shpejt në një makth dhe vazhdon edhe sot. Ne nuk mund të përshkruajmë si të kuptojmë të vërtetën. Fëmijët zgjohen në mes të natës për të mbetur vetëm në shtëpi duke qarë madje në dimër. Ata mbyllnin veshët kur godisin bombat, thot një banor Idlibit. Ekipet e shpëtimit thonë se kur Rusia i u bashkua luftës në terren në vitin 2015, sulmet u bën në shumë qytete. Rusia është një prej disa vendeve që dislokuan forca në Siri gjatë luftës civile, e cila shkaktoi largimin e gjysmës së njerëzve nga shtëpitë e tyre dhe vrasjen e 500.000 të tjerëve. Moska manipulon duke thënë se u angazhua në konfliktin sirian për të luftuar terrorizmin. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashk, miropafshim.